së deklarimit të ti. Unë besoj që Mitrovica, Ura, ndarja e veriut të Kosovës ka qenë aktuale nga ndarja deri sot. Dhe në atë që thash më herët se ka uze si para prindi shka, ne duhet të bëjmë pytje. Kush e mbylli uren? Kush e ndau, do me thonë, pjesën e ure? Sepse e shifë një fotografi, nëse ka mundësi ta këtë një fotografi në tjetër, vetëm e kam ilustru përshka këtë urave, sepse vetëm 300 metra ma poshtë atje, është ura që ne të shpije në lagjën e Boshnjakve, dhe atu pa problem kalojnë, do me thonë, automjetët të ndryshme, të voglat, mëdhaja, këmaune, gjitha këtu. Ndërsa, ura në mes të qytetit është simbolike ndarjes, dhe këtë nuk e bën shqiptarët, këtë e bën ndërkombëtarët. Kështu që unë besoj që ai që ka vu Chelsea-n, që ka mbyllur atë, duhet ta sjell Chelsea-n dhe ta hap atë.